Si jeni ju pas ndarjes? Si shtash? Kam 72 vjet single. Unë jam një nga ata njerëzit që ndahet kur jam e lidhur, e kupton? Unë nuk kam parë kur një mashkull që është i bukur pasi është ndarë me një gotë. Ishim, Sepse ka çuna pas super glow up pas ndarjes. me vërtet. Vajti mbolli flokët kremut. Zemër ja ke nisur bë seksi. Prekos që të kalon eksi. Ne bëm një videoklip. Mund ta prezantoni videoklipin pa mua? Provuam ushqime aziatike nga Snack Ninja. Dashuria vjen nga stomaku. Këtë episodi do ta nisun Kristela, telefonin pak poshtë. vetën se sot jemi një tmerr. Wow. Tmerr, zëra tmerr, jam shumë e revoltuar, jam ç'është super e se çaj revoltuar. dot? Por pse dukemi sot në këtë gjendje? Domethënë ti qofse shef hundën time apo faqet e mia apo ballin tim, ti shef veten tate, është pasqyrohesh. Neve na kanë marrë me zor, ishim para dite në paintball, u zhgrym andej për tokë nga nuk na kanë ngjujt, jemi të nxira kudo na morën me zor, zonja gazetare Melisa Gotuzi na mori, ne erdhëm dhe tha do uleni. Me leje mund vazhdoj? Po. Flokët e mia nga kjo ana nuk janë, dhe kështu që Klea më fal, po unë do rri kështu sot, sepse kishim një kokore në kokë që na la pa flokë. 1 minutë heshtje për vetulla. Për sa doja ta thoj. Ore prit se kam buzët e mia të kuqe një herë. Ah, okay, fol. Te Zerita, fol. Kam nevojë për shumë fjalë sot, miq, dukem, komentojmë nga mikeshat e Unë mia jam më të Teze mira. Kumria from Kumanova. Unë jam 10 hapa para jush dhe para se ju të më tallni, unë kam tallur veten me vetullat e mia. I kam bërë si një quasimodo dhe jo rastësisht sepse kjo është një glow up për mua. Vetullat e mia, siç e shikoni. Çfarë glow up-i fantastik. Uroj që ju mos ta Moj, keni me që glow jemi up. të glow up-i, nuk e dija e mbani mend, te karateja unë thash që kam 72 vjet single dhe po e nxirja gjithë atë mllefin i natin që kisha duke bërë karate. Kemi një lajm si mirë apo ndihesh thjesht te erdhi si 73 informacion? Si ndihesh dhe je 73 Nuk vjeç? është kjo tema sot. Prandaj ke rësur vetlla ti si 72 vjeçare që je. Po je 72 supozot me thinja. Pa më i ke I ka bërë liga ka u flu. Tani, pyetja ime është Ka emision dhe vetë tema, është akoma të kema dhe Aldi. Sikush gjaj si Shrek. Po Shreku është jeshil, moj, vetu ata sa në ceza. shumë po gadalon nga syt për zotin. Okej. Tani, Nuk e shoh dot. Apo nuk do e kthehem nga plak, ty. sinqerisht, sot jemi bërë shumë shëmtuara. Jo, ne nuk kemi punë shëmtuar, atje disa ditë nuk janë as të njëra se thjesht janë nuk kemi ditë të tjera. perfekte. Ema, ktheu pak mbrapa, tregoj pak flokët. Unë kam bërë kastile këtë luk që mos merrni mësysh, a kupton? Tani nuk demi gjithmonë bukur. Po pra se tash bukur ka edhe shëmtia vetë Bukur jemi mbas ndarjes, jo gjithmonë. Si jeni ju mbas ndarjes? Si e keni glow up? Si shnash. O zemra seriozisht un pas ndarjes nuk jam fare. Si jeti? Unë sot jam mirë. Mendos jam pas ndarjes. Ore, mos ta filloj unë se do qajm. Po pse si jeti? Ti je pro dashurisë, vuan shumë ndarjen. Or, e kam harruar me thënë drejtën si është jesh e ndarë ose e lidhur, sepse nëse ti ke 72 vjet, unë kam 144. Unë Nëse matematika ime funksionoi, po. Unë pa shkoj me Kristianën, kam 105. Okej, po ti Klea? Varet me ti. Nuk e vuaj dhe aq me thënë drejtë. Unë jam një nga ata njerëzit që ndahet kur jam e lidhur, e kupton? Do të thënë ti je lidhur dhe ndahesh, e kalon ato qan kështu vetëm, a kupton? Më meksa e madhe. Dhe pastaj thua, unë mendoj që ka ardhur koha që të ndahemi. Dhe ai qan. Po buskuq kishim, se se leve buzët. I lyva buzët, po erdhi Desantili dhe më puthi. E putham faqe, mbau. Nuk e vazhdo të të emision. Iku, si çka iku çdo gjë sot. Nuk e vazhdo të këtë emision duke parë vetullat e. Asu po si shënton si Shreku. Po ndjem shumë e dhunuar. Ka një emision Dalina për Po, bullizim. Ndarja. Me mëftu Dalina në emision për Doje bullizim. kur kesh bullizim. Dalina.
O, I ka shumë flatra. Çka kemi pirë? Dhe paintballin na kanë ato plumat ishin me kështu na i gjë. Goca, mbidhuni se kemi një emision për të I mbajtur. doli fjala autore, zë dali shumë mega. Manifest! Nuk kam qërpi. Unë meke. Tash ky është Unë lopi shkatro- pas ndarjes në se mos O, e mendoni ma. ju se po e bëjmë shumë është e skenuar Reale. Pse më duket mua sikur vetëm gocat kanë glow up mbas ndarjes. Nuk kam parë kurrë një çun që mbas ndarjes. Zemra ishi im. Sepse Ka pas çunat super glow up pas ndarjes. Me vërtet. Vajti mbolli flokët plera mundë. Ma mbini flokët nga stresi. Ai mbolli flokët. çunat nuk kanë glow up mbas ndarjes, se vetëm një gjë që i mban çunat në atë konsistencën e bukurisë të tyre jemi ne. A thua? Po, unë nuk kam parë kur një mashkull që është i bukur pasi është ndarë me një gocë. Po tani si shpjegohet? A na duket ne që bëhemi të bukura mbas ndarjes apo me vërtet edhe Shëntohen. çunat mendojnë që gocat mbas ndarjes kanë glow up edhe E duken ke si dëgjuar atë Beyoncé? këngën e Getinos? Si thot ajo? Sa themi trego pak. Më trego pak. Më trego. Më trego e mazharku. Zemër ja ke nisë më bë. Çfarë? Që kur je? Më fal, po pse nuk e thua fjalën seksi sigurisht fjalë Zemër ja ke nisë, hajde ta themi bashkë. Se tashi do thon këta ja kjo. Hajde me gjitha bashkë. zemër. Zemër ja ke nisë më bë seksi. Prekos që t'ka në eksi. Prekos kur t'ka dal snap. Gocat bëjnë glow up pas ndarjes sepse ti kur je me atë çunin, bie rehat, a kupton, nuk intereson më që të dukesh e bukur të rivër, jo po ti bëjnë impresi. Who cares, a kupton? Pas ndarjes si të hyjë ajo gjëja, atë egoja jote që më fali çik tash se. Më fali dhe shumë jam unë. Jo, gjatë kohës që je në një ditë sikur çdo rehat, fillosh shëndoshesh, e ke pas Kur, atë moj? rutinën. Po ka goca që po mirë më jo, s'po flas për vetëm, po flas për gjithësi. Unë zera siç më lën, siç kështu jam. Kisana ti the që ishi jot ka pasur glow up mbas ndarjes, nuk ka mbjell flokët. Po, ishim pas ndarjes mbolli flokët, kurse mua më bini flokët nga stresi. Do me thënë, glow upin e pati ai, nuk e pata unë. Se unë jam njëri që jam pro dashurisë dhe unë e vuaj ndarjen, kupton? E po varet se faza e parë e gocave është kjo faza që ti e përjeton pak edhe të bie vetbesimi, të duken sikur gjithë çunat janë njësoj. Vetëm fazën e parë. Kurse meshkujt vetëm, domethënë fazat e meshkujve janë mbrapsht, është pranimi. Pranimi duhet të jetë faza fundit, tek meshkujt është e para. Po pra, Kurse bëhen të bukur dhe pas 3 muajsh janë krijesat më të shëmtuara. Jo për meshkujt. Ma më duket sikur i vetëm glow up që kanë çunat mbas ndarjes që thjesht shkojnë palestër edhe nxjerrin foto që janë duke bërë gym, Qethen, ruajnë mjekrën. Qethen ata se asgjë tjetër. Hedhin parfume budalliqe, nuk mbajnë më rakërm që mbajnë kur jeti me ata, kupton? Ja, Sepse janë mirë. ja. Shikoj, unë fazën e parë pas ndarjes e kam pas shumë rehat. Do të thënë, muajin e parë thjesht dilja me goca dark, dilja pija në një gjë. Pastaj pas muajit të parë kuptova thash, që Është si serioze. post-trauma. Po, Por që kam dar, pastaj Ishi i tyre për meshkujt është gjithmonë më e mirë mbas ndarjes. Mbas ndarjes është perfektja, është gruaja e ëndrave të po i tyre. dal tani aty në TikTok edhe a bën kështu doli kjo. Po që ka bërë mirë drejt. E kupton? Po sikur të shohë një gjë tjetër, një video që kemi bërë ne para ato ditësh, apo jo? A baba. Ne kemi bërë Videoklipin. Tash shumica do thonin që ky është rasti që ti hakmerresh dhe bën videoklip. Po unë mendoj që nëse ai do ta shifte këtë videoklipin do thoshte shqyr që s'jam më me të. Mund ta prezantoni videoklipin pa Atëherë mua? videoklipi Keni ishte kohë ne, jo ata kanë kohë sa duan, po ne kemi kohë deri të mërkurë. Po, të shkemi. Të gjejmë fatin, pas të mërkurës është shumë e vështirë ta gjejmë. Videoklipi tregon qartë glow upin ton pas ndarjes me një këngë shumë të bukur, e cila 3, 2, 1. Keca beba, për ju nuk na ha, ana shkallon, e trembesha. Pra të dashur miq, Të freni dytë. siç edhe ju mund ta keni kuptuar, ne bëm një videoklip që të dukej sa më shumë luksi me çfarë? Me 0 lek. E shohim.
e mia. Qa më bëni? Po mendojmë çfarë të bëjmë episodin tjetër. Unë duket se e kam gjetë. Kampanjë ëndër dje. Do e bëjmë Kampanjë ëndër dje, po ju them, jam çuar tromaksur. Mua në ëndër më pëlqeu shumë. Ishte sikur po bënin videoklip. Në të katër. Po sepse në ëndër ishte kështu si ke pasur sikur po e përjetoja në realitet. O zemra geniale! Geniale! Dhe Videoklip thash, me zero shpenzime. dhe thash, pse mos sa bëjmë ëndra realitet? Të bëjmë një videoklip. Po qa thuti, roba ti gjej, më gosë, gjej me clearing, moj, me postim story. Zero shpenzime. Ku do të gjirës videoklip? Do të gjirës tu. Si do ta gjeni këngën që do të bëjmë? Këngën e kryojmë. Do ta krijojmë këngën nga Kryon ti, kryoj unë, shkujmë tekst. Ti me zëri do një rregull, do këndojmë ne, sorrat. Po, asnjëra nga ne s'do hajde, shiko, këndoj, hajde, sepse e ne po- këtë gjë do ta bëjmë thjesht për qef. Shiko, do t'i ndajmë punët, ti do gjesh lokacionet, unë do bëj koreografin, ti do na gjesh rrobat, ti do bësh këngë. Unë rrobat e kam iden ku mund t'i gjej. Do e Kështu që nisim, kam do e shumë të nisim thjeshtë. super vonë. Me kohën. Një ditë para emisionit. Do të bëjmë diçka. Ne mund të bëjmë pamundurën. Unë iden time e dhash, për mua kjo është ide geniale. Nëse jeni dakord me mua, Shiko, unë them të e shpërndajmë dhe Anike. të nisim research. Ikem. Ti rri këtu bëj këngën. Do vi të kontrolloj. Merr laptopin, Po, vogël është Tirana. Sa të shkojmë në gjym gjërat e tjera. Tarararara. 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 Ua, po këtu është bërë më qalë, mërë, ku gjirohet këtu? Pastaj me 0 lek, pse dreqin duhet tjetë ka që vështirë, Tirana ka pishina boll, ka dhe lokacionet tira boll. Ha? Duket se duhet të shoh jashtë vilës. Hajde. Kam gjetur vendin e parë, është afër vilës, është, nuk e di, ne si rockstar e këtu me grafike me gjëra, ëh? Për mua se për Crystallin këtu, fix fare perl. Super. Ku më mirë se të përdorat mund të gjejmë rroba me temina, me xixa për videoklipe. Pra, unë do shkoj tani, do t'i gjej gocave rrobat më të bukura ever që ato kam parë dhe do të xhirojmë videoklipin më të bukur. E jani me mua. Tapet për videoklip me shtrut e hyrja. Jo, ne duam tapet kuq në fakt. Okej, Klea, ky është outfiti jot për videoklip. Të pëlqen? Ja. Ua, qa takash! Këto janë perl, këto për videoklip, janë edhe firmë, nuk e di do me thënë. Paska këtu për gjitha ne taka, këto për Kesianën, këto për Klean, këto për Crystallin, të gjede i palë buka për vete. Jo, ato s'janë për mu, se s'janë... Këto nice për mua. Shi, pas ka gjëra buka këtu, moj. Classy. Stylish. Këto sikur së më pëlqej kanë shumë, janë si përthëm. Kena i shumë e i përvajza më shumë. Ja. Super, super. Ua, sa e bukur kjo. Wow. Më bën kjo mua, thua? Thua? Që ka shumë i bukur skenike. Sa ma lenti këtë mu? Gjë për që 25 është ajo? Qysha. Shiko, mu më duhen për videoklip. Ne jemi 4 goca. Mu vesh cila nga 25.000 lek me në shko buxheti 200.000 lek. Mi, po mori shumë do bëjmë qikuri, hajt. Hajt. Ta shi e gjeta për 2 unë. Edhe kjo që ka super i bukur, që ka si kështu rockstar kjo. Që ka më shumë. Kësa është kjo? Ajo për që është 50? Po mendoja, nuk e di se sa afti e ti, me ma pranu kërkesën. Po me që ne jemi goca të reja, për përpishemi të bëjmë një videoklip të bukur me shumë pak buxhet ose zero buxhet. Tani ti më ndihmon dot mua që unë t'i marrë këto rrobat me clearing, pra unë të bëj ta këtu në story, dyqanin tënd, të bëj një reklam, unë këtu të vi këtu të them, shiko, këtu keni mallin më të mirë ever, këtu vjen malli i ri,
Qa malli është ky? Mall anglez. Mall anglez. Okej, ky është mall anglez me të gjitha cilësitë e një malli që ka Anglia. Perfekt. Përshëndetje Çati. Tani shiko, ne goca duhet bëjmë një këngë që të jetë hit i verës të këndohet kudo në gjithë jugun e Shqipërisë. Por ne nuk kemi kokër leku, kështu që vetëm ti mund të ndihmosh. Okej? Super, më pëlqen entuziazmi juaj. Tani, Me një tekst të po, unë do të përshkruaj nga një fjali të gjitha gotat që të kesh më të lehtë më bësh mua tekstin. Tani jam unë që sigurisht jam më e mira dhe nuk ka nevojë për ndonjë gjë tjetër. Është Kleja është tipike bjonde, elastic, e brisht, bën si Barbie gjithkohës. Është Kesiana bën kështu sigurisht më e fortë, e ke parasysh. Është dhe Ema. Ema thotë gjithkohës unë jam solare, jam i diell, jam më pozitivja. Dhe me këto të kallëra do bëjmë këngën. Më kuptove? A më kuptove? Jo, nuk të kuptova. Omega Sari i gjithë Shqipërisë. Wow, ti e dike. Okej, mirë, do të tentoj edhe një herë. Okej, e keme. Super mega koreografi. Tarararara. Jo, dhe njerë, ku e gjitha këtë lëvizje në okej? E keme, tani e keme. Tarararara. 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 Krye vepër, goca! Ore, ndryqimi që ka vetë këtu, super fare. Vëndi perl, e kemi 0 lek, që na duhet ne? Yll. Tu bëj videoklipet gjithë. Qa ka në ta më shumë se ne? Te piramida. Shiko, edhe më pëlqen edhe s'më pëlqen. Është... Më duket shumë turistike. Shiko, pishina është më mirë. Gjena e pishin të ma dhe lux. Pim kafe aty, në pishin që ka kafe. Se 0 lek, që të bëjmë? Përshëndetje të dashur, ndjekësit e mi. Sot janë këtu me zonjën më të mirë tek mall më të mirë këtu. mall anglez. Me etiketa i ke çdo gjë. Këto janë shumë cilësi e mirë. Unë nuk do ta besoni, por kam gjetur rrobat e videoklipit që do të gjëroj me gocat. Ishin shumë të mira për zotin. Nuk e prisja që gjeja rroba kaq të mira. Realisht. Super mall. Njerëzit bile s'kan frikë të vinë se është trend gjasme. Po çfarë nuk i kemi. Po tash cilësia kushton. Them realitetin. Se një fustan është 200.000. 200 pas kemi? Jo, ke dyqanet janë 200.000. Ku ne ishte 30-50. Mirë, jo keq për një fustan mbrëmje e mature ose minimature. Vazhdojmë goca. Linkun e keni, ju bëj tag, dyqani më i mirë, ndiqeni. Shihni fustanet. Bëj dhe reklami që këtyre fustanet. Ja dhe fustanet, shikojeni. Fustane super fare. Është një super hit për më pak se një orë, vetëm Krista Serriku mund ta bëj. Goca! Kristol, kam gjetë kryevepër, watch part. Këngën e kemi. Kërcimin e kemi. Super location për t'ira pishin, zero. Nisemi? Kemi gjithë... Ema, kushtë Ema? Tema. Robat? O goca, po ju ka pa ftyra, si do jeni në videoklip pa roba? Kam shkuar, kam kërku në gjithë. Kam kërku gjithë Tiranën për mju si roba. A dhe jo për videoklip. Papa, vetëm Beklerin bëra, i thashun bëra këshove të atyre, i thash, ke prasysh do ju nxjerr story, kështu po, do ngelen me sneshë, se mos e kanë këtu. Hajde, shpejt. Goca! Na thuaj. Ju kam sjell këtu ku ka bërë videoklip dhe Noise. Tanë, qa ka Noise shumë se ne që të bëj klip tu dhe ne jo? Lek? Makinë të shtrejt? Po mirë, shisa makina ka. Budget për videoklip? Shisa makina ka. Hajde, Klea. Çfarë do të thot me shisa makina? Jo, ne do ta gjejmë makinën këtu tani. Shisa makina ka dalë. Po, hajde me mua do ta gjejmë tani. Shika, ja kush range-at, ja i range po na thërret ne. Mos ju si ke të libra. Muja ajo po na thërret, po na thot hajde më merrni, muj hajde. Djalësia. Shiko, neve po bëjmë një videoklip të vogël, edhe na duhet makina 30 minuta. A do na e lesh pak? Na e lash, gjetë makinën! A shëm që e gjetë makinën? Faleminderit! Hajde tani hypni te kerre!
s'kemi qenë videoklip se. Nuk e di do me thënë. Nuk e di. Ema! Ema, se unë isha shoferja. E, të do bëjmë tani? Unë mendoj, se kësha një orë që po vërdallisë është akse po sigur të hipim aty te skela. Ty po ka njerëz. Po pse ka mi, sa të na e kam bë fiks, ne kemi pas kemi manifestuar skenës. Ej, nuk e di që po ka ishtë famshme. Do ikim Me skenë, nuk e di. E provoj njërë, po... Do vini në koncertin ton. Koncerti jonë së shpejt. Fiks. Ua, prisni. Ua, po kaloj, po strapaco. I sekond! I sekond! Po strapacoa. Ka që vështirë që nga të bësh videoklip? O Gjaxhi! Gjaxhi! A mund të hipim aty se duam të bëjmë një performancë? Po që shefi. Po fjallë dhe nga i tjetëri po burë. Si kalove? A mund të bëjmë një performancë se këndoj vetëm refrenin aty të skelat? Fama? Po ju, e keni marrë vesh të bëjmë një videoklip, pra ta e keni bërë skenën? Ua, a jam prishëm? A jam prishëm bileta? Jo, këndojmë ne. Sold out, është sold out. Sold out, hajde. Keni thënë gjithë në fes? Okej, super. Hajde një goca. Foto dhe video me Golden Hour. Okej. Gjyqa. Kap kërë. Ua, shifni ku ju kam sill në pishin. Tani më fal, pishina e vilës nuk vlente. Jo, mirë bërën. Po çali. Do na fliqesh të lagje oligarkëve dhe pasanikëve me. Po hajde o gos përveç shumë se Jo, të flishëm nuk do aty. fliqemi, se do bëjmë Po sikur. jo shumë ftohtë. Klea, fama ka sakrifica. Tani nuk kemi lek. E dim këtë që. Për videoklip. Do bëjmë sikur do pim kafe. Aty dhe do xhirojmë me kujdes, e kupton? Do marrim dy ujë. Dy ujë, dy macchiato, se ti pi Marrim macchiato. një ujë të ndajmë të katërta. Jo, dy ujë. Dy ujë, okej. Edhe katër gota. Iki mos humbim kohë. Tani si diva që jemi, veshja vësha nuk përshtatet shumë, po. Ose s'pas ka. Okej, goca, ulunin kafe sikur. A ulemi andej. Këtu, haj. Tani para në sy. Hajde andime mua. Hajde. Mos bjem në sy fare. Jo, s'bjen sy Klea, me ato je si prem vitiriu. Po nuk duket sikur po bëj videoklip. Duket si njëri që ka ftohtë. Ska që prap ne jemi diva. Pas ka dhe menu këtu. Është shumë shtrenjtë, se unë kam qenë shumë shtrenjtë. Ca për mirë? Do na bësh dy ujë? Dy ujë, katër gota. Një fare më mirë, se ne Jo, çik do dy vim. ujë. Je që e bën me gaz, me gjys fete limon dhe në çadër sipër po pa. Po, që ta kemi kështu për story. Faleminderit. Faleminderit. E ua? Çfarë ti Ishte shumë kërkome me çadër? Që di fshat çadrën moj. Ta kemi videoklip më. Pa, sa ftohtë. Hajde, se... Shiko, u ersua, po nuk kemi mbaruar. Do qelli sterizi. Nuk kemi mbaruar. Hajde tani. Gërmadha. Po hajde. Tani goca. Me zi kam kërkuar kudo në Tiranë, kudo. Duket. Dhe, mos e shif kështu se u mendoj që ky është vendi më i bukur për pjesën tonë të xhirimit. Si lagjet e vjetra të grupeve. Po pra, geto, kështu e ke parasysh boy. rep, geto, Prisi pak se unë jam humbur këtu. Jo, prit, ne do fillojmë brenda dhe ju kujtojnë ato efektet me ujin kështu, bëjmë shokimi dhe efektet tjera. Zjarr! Siç është kristalli. Wow! Tym, siç është Klea. Dhe muzikë si çam mund të ema trela. Hajde. I karton dhe ki çakmak. Me këtë kartonin të i vëm flakën vëndet. Po, hajde provojmë, hajde. Duket besoj, jo? Është? E kemi? Okej, E super. kemi Kisana, hajde. Nisim. Ec moj? Mos keni frikë? Do më bëjmë këmbët në taka. Zoti kamer, tani me që mbaruam, hajde me mua se do heqim këto blicat e improvizuar, ndriçimin ton kaq profesional me zero budget. Faleminderit që ishit me ne. Kids are
Kaloj për buzëqeshje sarkastike, e zgjuar naiv, cilin rol do zgjidhe. Tallën me vetëm, po vetë besimi luan, e ftoht në dukje, po zemrën s'mashon. Posht ka qurelave, truqës t'fal, make-upi on flik, batuta gati, me majk në dor, asgjë s'më ndal, kujdes ka unë vë, fjallët ma ti, kur flitet për sfid nuk kam reverse me, kokoshka në dor, kryve për priz, me buzëqeshje vras, nuk lëndohem first, when I'm not on screen, I know you miss me, yeah. Kecat beba, Qeshem fyty tryr, heq çdo mërzi, shpirtin si vere ngrohtë e plot, mëshin në ekran s'lod hesh në bot, kujdes. Kur nxec ka kthim, një angel me zjarr s'ka kundërshtim, aventura të smendura me zemrën në dritë fundi, jo është qëllimi se jam goat me shpirt. Thëmdaja të vogla, s'ka lidhje, bijone si përfaqe po zgjuar si janë e hije, jetoj në planetin më e mira jam unë, dy fjallë në ekran, bush një stadium, ups, vëm me një gjithmon, beli i hol kur m'gabon. Kecat beba, për ju nuk na ha, ana shkallon, e trembesh Kecat beba, blici bam bam, fillon go vogël roz, dim veç me bopos. Tani jemi kontare. Ta këndojmë të një. Hajde. Kecat beba, për ju nuk na ha, ana shkallon, e trembesh Kecat beba, blici bam bam, Fjongo vogël roz. dim veç me bë poz. Tmerrshme. Nuk e di, po të bësh videoklip me lek, pa lek, që ka super e vështirë. Ne ato ditë kemi xhiruar 14 orë ose më shumë. Me çana u gjendën, me taka, me kpuc, pa kpuc, me çizme, me çana u gjendën, siç e pa. Kisha vetëm 6 rreshta për të mësuar. Dhe nuk i mësoja dot për shamet. Ore, mirë kjo. Po shpirt i jar. Ironia klasik. Për top ti të mirë sart, ose fitoj me buzëqeshje. Që këndoj dhe bëj videoklipe, bëja, domethënë më kapën ca lloj emocione, se kisha hera parë që po bëja videoklipe. Zera po, Dhe më si kishte bësh marrë. këngë me gjesit, vish bësh videoklip me 0 lekë. Unë isha bërë si Shandan, si një Shandan. Disco ball. Si ky, do të thonë se nuk e di a duket ky Shandani që kemi këtu në plan të madh. Isha bërë si Shandan me rrobat e Emës. Ky Shandan, domethënë kjo pjesa këtej e Shandanit nuk rrinte dhe me çizme cowboy. Po dhe me çizme cowboy. Me Çizme çizme cowboy që ishin 39 dhe këmba ime është 35. Ju bestojmë, e ngritë këmbën kështu. Dhe hikta e fotografe, domethënë ciao. Skandaloz. Unë kisha veçuar ato pantallon të ngushta që më ngushtonin dhe kishin dalë tulet këtu, po s'ka Kurse problem. unë isha e vetmi person që përveç se kisha vesh ato atletet që ishin shesh me tokën, unë dukesha si në klas 5 dhe ishin goca që dukeshin një 10 vjet më të mëdha. Ska rifitoj për buzëqeshje sarkastike. Po jo, mua më duk realisht më duk një nga gjërat më të tmerrshme që kam bërë. Se është videoklip me 0 lekë, se ne bëjmë videoklipe Si shumë që larta. diskutuam, me këtë ne vërtetuam që në ditët e sotme çdo njeri mund të bëj videoklip me E vërtet. Çdo njeri e bëm ne, mund ta bëni dhe ju. Nuk e bëni aq mirë sa ne. Po mund ta bëni dhe ju. Duam presim video Ne folëm Keca beba. për ju nuk na ha. Ana. Nejse. Lëm famën të flasi për ne për këtë videoklip. Dhe sidomos kostumografin që ishte nga pikat tona më të forta. Ema. Kostumografia kretës, pra duket. Me lokacionet ju nderova. Tekstin të Sidomos te lutem. Po shkaqurelave truqës fale, jo. E kuptova apo jo? Gjithsesi ne folëm për ndarjen, po dashuria vjen nga stomaku. Atje buron çdo gjë. Unë dhe mikesha ime në të djathtë që nuk dua ta kthej kokën në të djathtë se s'kam flok, i kam të ngjitur. Provuam ushqime aziatike nga Snack Ninja. Ç'të hash? Dashuria erdhi shumë nga stomaku. Dhe i futën në për xhepa ja, ne dyave. Një Haribo Nova. E shohim. Spoil.
Një kuti misterioze është dërguar direkt nga Snack Ninja këtu në kuzhinën e Andales. Dhe Snack Ninja ka vendosur të na surprizoj me një mystery box. Neve sot Kemi një kuti misterioze me produkte aziatike. ushqime Duke sa të aziatike. dëruara jemi të hamë. Të bëhet fjala për ushqim. Ushqime aziatike. Nga të fillojmë. tani. Po nisim me këto që duhet ta gatuajmë dhe ta tregojmë. Që ka spicy. Mund ta nisni me këto që janë për tu pirë. Okej. Kjo gjëja është me një Është me atë tek Dragon Ball. okej. A do bëjmë kështu, do Kjo të është me kemë një 7 sferat? ananas. 7 sfera? Kjo është si çaj, kjo është çaj pjeshke. Keqe. Po, është ice tea. Ice tea me... Dikorançe? Jo, është shkruan ice tea. Organic ice tea with peach juice, që nga me pjesë. Ua, që nga me ne. Na kanë marrë ne, na kanë bërë çaj në një Si e prodhojnë? në një shishe. Aziatikët? Aziatikët, po. Çajin. Nuk ka shumë Kjo ka sheqer. këtë gjën. Shive, këtu ka një xham. Ka një Qyqa? çau. Më provoj pak të që ka si çaj pa shije. Provoj pak. Hape pak të. Është çaj pa çaj. Qyqa, pse po sikur do shpërthej? Çaj, unë vdes për çaj pjeshke. Au. Po të kishte edhe pak akull. Ka atë shijen e sigur e ke marrë nga pjeshka me atë pulpën. Ha? Ai quhet pulp. Me atë gjën e pjeshkës. Pjeshka ka pulpa? Po, edhe ka Një pjeshk me pulp. O, nuk di ta hap këtë regjia, më ndihmon ta hap gjë në ananas, do ta pi patjetër. Ndërkohë po ham një gjë që duket e ëmbël. Çan këto, shiko, ka formë, fokusoj. Është ajo që thashun fillim. Regjia? Ka aromë, çfarë aromë ka? Lule shtrydhe? Candy. Klea vdes për gjëra të ëmbla. Mund të bëjmë pak e përshiet. Ha drejsh. Është me gaz. Është me ananas? Është shumë e mirë, po unë jam fan se e çaj të pjeshkës gjithmonë. Ua, jo, unë do mbaj këtë pra. Ua, vdisha. Gëzuar. Kjo gjëja Tani ju Shingla lutem. show, mund ta blini, nuk e di çfarë thotë, është shumë e mirë. A ta hapim dhe këtë? Prit se jemi të lule shtrydhet. Zot jam të bukur. Lule shtrydhe me çokoladë? Shive si kërcen. Po më le ta kërcas? Po ta kërcasësh. Jo. Kjo është me game. Kaos. Ku bëhet fjalë për ushqim? Më thënë, me çokoladë? Shumë lule shtrydhe. Në bashkë me çokoladën është për. Këtë do ndajmë gjys o Klea. Okej? Popping candy. Kjo gjëja, Bëm, shive, ka 10 pouches brenda. çfarë do të thonë? Ka 10 qese brenda Ka dhe ndish këto kur... pouches, më falni, s'ka ishte kuran. Këto tani, ne do i hedhim gojë dhe këto do kërcasin. I swear. Prit, pak gëzuar? Gëzuar? Gëzuar, tresin pak lështër. Edhe unë këto kur isha e vogël, Po, wow. Ja, po ishin Me nga qa ato- shije janë? Janë me limon. janë me shumë shije, me lajm. Jo, nuk është lajm. Është durian. Si e hape? Mos e ka lë poshtë. ASMR. Si e hape? Qa shije ka? Mos ma thuaj. Five minutes later. Okej. Shumë e mirë. 5-5, i ndajmë to. Sa më shumë që ta lëvizësh, aq më shumë kërcet. I ndajmë to. 1, 2, 3, 4 unë, jemi rregull. Vazhdojmë. Tani kemi këtë gjë që është me misër. Kjo do Me t'jetë, misër. do t'jetë kështu kjo, e kripur. O zot, jam shumë e paduruar për t'i provuar gjitha. Më falni për llojin jo siç i buk që e kam. Jo shumë e kujdesshme me këto ushqime, po do t'i provoj gjitha. Po më kërcet akoma gjëra në gojë. Ndjem, shijoje ushqimin Kristiana, shijoje. Por ti nuk mund të pres.
Era misër. Ua sa e mirë. Lutem të marrë mua, merr një që të ëmbëltisë, nuk ka shumë ëmbëlsi, lutem. Shumë mirë. Disha, gjuar. A mund të më lësh ta shijoj misrin? Shumë mirë. Tani këto janë koala. Janë koala cuci. Unë, mama madhe dhe Klea vogël. Unë dua të gjej një koala me Kjo fjongo. është biskot me çokoladë. Koala me fjongo. E gjeta. Shikoni pa koala tima me fjongo. Kisha fare. A nuk duket si unë? Ë? Ë? Shumë e mirë. Kjo është një koala. E herë. Kjo është një koala me daulle. Këto koala janë biskot. Po bëri gjë shumë. Këto koalat janë biskot dhe brenda kanë çokoladë dhe është shumë mirë. U velëm shumë të mra. Me lule shtrydhe, miq, kemi prap një gjë me lule shtrydhe. Kemi edhe këto me bajame. Me ta. Hap tjetër me bajame, këto me lule shtrydhe. Ne do t'ja Ua, Klea ka 2 fix për ne. Një të një unë. Është roz. Është roz. Kjo ishte mystery box. Edhe nuk e dim fare çka kishte këtu brenda, po dinim që kishte produkte aziatike. Po, Deri tani, dukshëm ato e dinin që po i sillnin për mua dhe gjysma e gjërave janë roz dhe cute. deri tani nuk mund të shaj asgjë. Për shembull, këtë gjën ti sa ha që është spicy. Kështu që do ta ha unë. Digja. Kjo? Mirë. I love it. E preferuar ime deri tani. Dhe? Kemi dhe të fundi. Më lër femër. Shifoni pak, ju lutem. Shifoni, të japim një moment vëmendje. 360 gradë. Shifoni pak. Ka bajame kudo. Kjo është parajs e vënë në një shkop cibuku. Më pëlqen, po më pëlqen më shumë me lështryte. Më pëlqen më shumë kjo. Okej. Jep mua me lështryte. Tani çfarë është kjo? 7 sferat e dragojt u mblodhën sot në Gold dhe më ardhur këtu me një mystery box, nuk më lasta preke, kupton? Çfarë bëhet këtu? Shifë thot. Bubble tea. Boba San. Bubble tea. Pear and melon flavor. Është me dark edhe me pepper. Një minutë regjia si thuhet po në kinesë? Po pres do. Dragon Ballin kur ishte i vogël. Duket shumë mirë. Çfarë ere. Klea! Wow, prita ta observoj dhe pak. Shumë i bukur, shumë portokalli, si ngjyrat e andales. Pije. Ua, kjo është Shumë e mirë. me çfarë është kjo? Me frut pasioni çfarë është kjo? Sa po ta thash, që është me dardhë dhe me pjepër. Më fal, pa me është përqendruar me dardhë me pjepër. Unë prap jam fan se çaj të pjeshkës. No. Tani nuk ndaj dot këtë apo këtë. Shikon, nëse je fan si gjërave me gaz, merr këtë. Nëse je gjërave pa gaz, merr këtë. Të dyja shihet nuk i krahasoj dot se janë shumë të mira, po që nuk e di, nuk them dot kush më e mirë. Ndoshta kjo është pak më e bukur, shikoj është cute. Ose thjesht shko për çajin e pjeshkës. Ose i bazik, me piçaj pjeshke. Knaqja, tani është momenti jot që të bësh makaronat. Po, këto noodlesa do i ha unë. Noodlesat. Gjithë këto. Shiko thot, spicy, e lexo Robi me ça, është e di se ça han. Spicy beef kam besim flavor. Ka shije mishi, thot dhe nuk është shumë spicy, është soft. Do doja më Hapet i shumë marr spicy. paket. Kjo që unë ka me One Piece-en. Visirat që buk me rigon, po janë spicy. Pas ka nërë shumë Tani unë duhet të interesante. zi ujë edhe të bëj këto edhe sa më pak më vonë. Po, gjitha këto snacksat, neve morëm Mystery Box e Asian nga Snack Ninja. Edhe ato, sikur ta dinin, ta kishin shkruajtur që janë për Klian dhe për Kesianun dhe i kishin zgjedhur me dorë. Këto ishin
Me nuk përse mbëllet kamera, I tha Klea të gjitha, nuk përse s'kam gjë për të thënë. Ku ishte produkti jote preferuar? Preferuar ishin këto me lule shtrydhe. Çibukët me lule shtrydhe që janë këto. Këto të dyja nuk I ndaj dot, nuk di të them. Po edhe këto më pëlqen shumë. Unë që si do shkoj për këto pretzelcat me korn, edhe me çajin, edhe me këto. Që janë çibukët me bajame. Shiko, e nisni ditën me këtë me misër, shtyni çik me çaj pjeshke, I fut edhe një çibuk me bajame në fund. Dhe dehuni në darkë si një burrë që pi raki me të gjitha këto bashkë, duke I ngrënë. Dhe kam shumë besim për këtë noodlesin pikant, po dhe provoj deri them. Dhe për ta mbyllur zonja kolege, Gëzuar me Snack Ninja. Snack Ninja. Ja Im qefim të zunë e marrin këta të vilës. Për zotin, ku kam pa në herë ta Snack Ninja asiatike. Hajde pra. Hajde Klea, hajde shpejt Klea. Këtej Klea. Mendoj që e patë se sa pun ka bërë taekwondoja tek lëvizjet e mia si ninja për të fshehur si... Nëse të ëmbla, të kripura, të afta, me gaz, pa si ato noodlesat. Snack Ninja got my heart. Ne I provuam, por Herën tjetër po pres mystery boxin me sweet edhe pasaj ato tjera. Goca, juve ju bëfshin mirë edhe shumë faleminderit që I sot dhe shoqeve. Kur të duash, Kristel, kur të ndatme, duash. Nëse qeshët e ju kaj sa ne në këtë episod, na bëni follow, like, subscribe në kanalin tonë në YouTube, andale. Dhe follow të Goci. mos Goc harroni. Mariandale. Keni Keca beba! Keni jo nëmnaha! Ana shkallon. e trembesha. O zot. Okej, ky emision po shkon në rrugë që nuk duhet të shkoj. Për zotin morën të minutash. U them të shkojmë të flem. S'ka shans të jetë të morën. Ju duam. Ju përshëndesim ne dhe vetullat e emës ekskluzivisht. Jo, ma vetullat s'ke. Ekskluzivisht ne dhe vetullat e emës. Nuk marrë me kodët e vizive vetullat. Ándale.